Kreu i partiz demokratike ka zgjedhur të dal vetë në konferencë shtypi për t'ju kundur për Krye Ministrit Rama, da i të cilit opozita ka paralimruar protesta dheri në dorheqe. Në vend dorheqes, reflektimit, apo ndjesës Krye Ministrit përgjegjes, shqiptarët brenda dhe jash vendit, dëgjuan shfrimin e uretjes ti patologike kundur opozitës, pan përgjërimin e ti teatral pa palot mësy, për vuajtjet dhe dhimbjet e këti populli. Si pas bashës, Krujë Ministri Rama nuk e nëzirë do të vendin nga këthetrat e narkotrafikut, pasi është i përfshirë në këtë trafik. Për pjekjet e tuat për një muaj e gjysën për fshenjën e të vërtetës trafikut drogës me mushkonja dhe spërkatje ti implikojnë ty, Zoti Rama. Heshtja jote për kërcenimet mafioze nda qytetarve, punojnësve të shtetit dhe gazetarve që kanë denoncuar me kurajo trafikun e drogës ti implikojnë ty, Zoti Rama rikëthimet dhe pranimet në radhët e policisë, të personave të larguar nga ministra Socialistë si të implikuar me trafikun e drogës, emrimet në post të kyqet infrastrukturës shtetërore, të personave të dënuar për trafik droge, për pjekja jota e fundit ma me cilin u talë e u revoltua i madhe i vogët, për deklaruar drogën që të mbetin derë, një super aksion policorë të implikon në rëndë ty, Zoti Rama. Lurzim Basha ka deklaruar se opozita do të kontriboj për marin e statusit kandidat, por akuzon Krye Ministri Rama se po gënjen për trafiku në drogës. Dorë hiqu dhe hap rrugën për të reflektuar përgjësit e papërmbushura nga shumica, për të ndaluar revanshin o gurzit narkotrafiku dhe krimit, për të shblokuar jetën demokratike dhe integrimin e vendit në Europë.